Përmes një mbrëmje gala të zhvilluar në Teatrin e Operas dhe Baletit, ku ishin të ftuar personalitetet të futbollit shqiptar, drejtues institucionesh, por edhe ministra e deputet, Federata Shqiptare e Futbollit ndau çmimet për më të mirat e vitit 2022 në futbollin shqiptar. Redon Xhixha, sulmuesi i talentuar që shkëlqeu me Tiranën, si dhe kapiteni i vllaznisë Megi Doçi, janë shpallur më të mirat e futbollit ton për vitin e kaluar, për meshkujt dhe vajza. Xhixha mundi në këtë garë ish sulmuesin e Partizanit Giuliano Skuka, si dhe fantazistin e Laçit Mazrekaj. Për shkak mungesës fizike të Xhixhës, si sapo transferuar në Azerbajxhan te Karabaku, ministri i Arsimit dhe Sportit Evis Kushi ia dorëzoi këtë trofe kapitenit të Tiranës Ismail Geci. Ndërkohë topi i ar 2022 për vajza u dorëzua në duart e futbollistes së vllaznisë Megi Doçi nga presidenti Federatës së Futbollit të Kosovës Agim Ademi. Megi Doçi, përveç se lider edhe golshënuese e shquar e vajzave kuqe blu, do të mbahet mend për shënimin e një supergoli në Madrid kundër Realit në fazën e grupeve të Champions League. Ndërkohë sa i takon çmimeve të tjera, trajneri më i mirë u shpall Orges Shehi i Tiranës, i cili doli kampion me Bardhë Blut, ndërsa golshënuesi më i mirë i vitit kaluar u shpall Guindo i Laçit. Formacioni më i mirë i 2022-shit përbohet nga Bekaj, Gurishta, Bitri, Najdovski, Hakaj, Rapaj, Matondo, Mazrekaj, Seferi, Skuka dhe Xhixha. Po ashtu, çmim u dha edhe për gjyqtarin më të mirë, Eugene Xhaja.